Përshëndetje miqtë Prizmës. Tema për sot është e trishtë. Është jashtëzakonisht e trishtë dhe unë jam me të vërtetë dëshpëruar, jo se i ka ndodhur gjë as lirisë time, as familjes time, as gjë për gjë. Liria dhe demokracia po i preket gjithëve. Por në kohë pandemie, maskarejt, pushteteve, maskarejt të sulmit përmi trashëgiminë kulturore, shfrytëzojnë në rastin për të prishur të dikurshmen tonë, për të prishur atë që na përfaqëson. Mundësisht mbetemi pa asnjë lloj trashëgiminie ku të referohemi, ku të themi që shiko, kështu kemi qenë, këtë kemi ndërtuar. Kjo na përfaqëson në këto vite, sidomos në vitet e rritjes tonë urbane, rritjes tonë qytetare. Ky vend dhe gjithë Shqipëria në sistemin urban është më i keqi në Ballkan. Kur them më i keqi, nuk kam fjalën për shoqërinë re, ajo man përgjegjësinë e vet. Është më i keqi se nuk ka ditur ti mbroj, i shkatron. Është një periudhë e diktaturës e cila ka bërë shumë të këqija, por dikur e mlodhi veten edhe tha që tash mu duhet që ti përdore, ti ruaj. Ngriti institucione, ngriti raportet e mira që kishte me trashëgiminë për t'i demonstruar dhe ruajti sa mundi të ruante. Duke bërë, sigurisht them, duke bërë krime me prishjen e shumë prej veprave të shkëlqyera të dikurshme. Sot në kohë pandemie, në përmjet Institutit Monumenteve të Kulturës që drejtohet nga një, unë kam njohur personalisht, një grua, jo vetëm mediokër, jo vetëm e pa aftë, por jashtë zakonisht shumë e pa përgjeshme përsa i përket përgjesi si do majë më vonë, pa marësi se njerëzit tu janë mësuar e se besojnë se askërkush nuk do të hajë, nuk do të dali para gjyqit për krimet që bënë edhe në mënyrë të kundra e lishme, por dhe me qëllim pasurimi. Zonja në fjalë lejon prishin edhe të monumenteve të kulturës. E njofë edhe duke pasur binin që i shërben në mënyrë të jashtëzakonshme edhe ati që kemi KM sot, por edhe ati që kemi KB, Kryebashkiak të Tiranës, nuk bëjnë asë gjë tjetër vetë se shkatrojnë në mënyrë të përbinçme trashëgiminë e një qyteti i cili u bë kryeqytet në vitet 1920 dhe filloi të ndërtoi, të transmetoi në të gjithë Shqipërinë aftësinë për të qenë kryeqytet. Këto ditë është prishur Vila Toptani. Unë kam lindur në Tiranën në fund viteve 50. Dhe di kush është Tirana e viteve 60 dhe 70, jam rritur. Sigurisht që di gjithë Tiranën, por jam një fëmijë që ka bredhur ato rrugë, si me njerëzit e tij edhe vetë. Ka qenë një Tiranë fantastike asaj kohe. Vila Toptani është diku, ka qenë diku e shkreta, është toptanzve. Ka qenë diku mas sheshit Avnirës temi, që merë djatës, ke rruga Tefta Tashko, Koqo. Diku ku është një kryzim, aty ka qenë edhe Vila, erëzuar në tokë. Ishte stil otoman, stil që përfaqësonte banesat e të pasurve, sidomos gjysmë mbretërve të Shqipërisë, po themi, në historinë e tyre të gjatë, toptanzve. Instituti i Monumenteve të Kulturës që sot nuk ka as website, imagjino sa mediokër dhe sa të ullet në nivel janë, ta krahasosh me i mëkën e dikurshme, institutin e dikurshëm, që e drejtonin qëfar njerëzis, qëfar e kam fjallën në kohët diktaturës, njerëz të një kapacitetit të jashtëzakonshëm. As website nuk ka kjo zonja, nuk lejon të disë, të lexosh atje se kush janë monumentet e kulturës. Ska. Dhe çfarë bëjnë? O fusin në mbrojtje dhe pastaj marrin pare për të hequr nga mbrojtja dhe ndërtuar shumë kaçe, ose me rregulla dëshpëruese,
që pronarët po e lejnë pa të degraduohet, ajo është degraduar, ka humbur vlerat e gjëra të tilla, e shkatrojnë për të ndërtuar, sigurisht për të dhënë leje dhe për të marrë pjesën, picën e tyre, i thonë në Itali, dhe aty të ndërtohet diçka, ose të bëjnë diçka pa tjetër për qëllim e fitimi. Para shumë kohësh, para pak kohësh, duhet të them, është prishur një vilë tjetër, sepse vila e toptanëve, ose banesa e toptanëve, ishte e stilit otoman. Duke duhet tjetë aty nga vitet 1915-20, ndërtimi. Por afër kishës katolike, ke rruga Muja Ulqinaku, është prishur një vilë tipike italiane e viteve 30 në Tiranë. E një stili fantastik italian, e cila ekziston kudo nëpër Shqipëri, ekziston në Durrës, ekziston një 2-3 janë në Shkodër. Po në Tiranë ishte kulmi ndërtimeve të tyre në vitet 1930, ishte kryeqyteti. Edhe pikërisht në atë rrugë, që ishte një nga rrugët e para që bëri monarkia, bile edhe para monarkisë, e drejtë, u ndërtuan disa prej tyre, jashtë zakonisht të bukura. E kanë prishur, e kanë rrafshuar. E sigurisht që unë flasë edhe ju keni parë edhe fotografit. E prishin sepse si kjo dollania e cila është nuk ka linu në Tiranë, nuk ka pse e një në Tiranë, vjen nga Durrësi, vjen me gjithë edhe pse vjen nga Durrësi, e duhet për kur ka lejuar të shkatruar Durrësi i saj, 3.000 vjetë histori shkatruar edhe në kohën e saj, janë ndërtuar, janë hedhur betone mi 3.000 vjetë histori, imagina për Tiranë në 1920-ës, se shnodhë. Po, Lali Eri nga Berati është fiq ka shqitur në Tiranë, ku e nina i Tiranën. Ato shfaqet që bënë ai me lap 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 gam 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 bicikleta gam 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 orbital betonat marzirat që thoshte dikur për ato ndërtimet 500.000 kate duken te dinamo aty që nuk do të lindet ndërtonte, ju kujtohet, bënte gjyqje, tash janë bërë edhe më të mëdha se sa ato që kishte projektuar Lulzim Basha. Është një katastrofe e jashtëzakonshme, po ku janë nina ti për Tiranën? Qa mund të njën e i për Tiranën? Nuk është qështë e vetëm e teatrit, a ishtë njën për asurgja për Tiranën. A i ka një fonetike dhe morfologjit folurit tipike nga zona që vjenë, pamarësisht respektit tja zakonshëm, por po ta kishtë edhe beratin e ti të origjinës e babajt ose nënës, edhe ato ta kishtë shkatruar. Pa diskutim, jo Tiranën, po e përstrisht viteve 1910-30. Sepse nuk kanë këtë parim, asaj, as seta satanike e rilindjes, as mjafti, as natë nënçat, kanë vetëm një parim, parimin e grabitjes, se si nxirret një fitim, si merren ca lek, si bësh i pasur, edhe si bëhet, si vazhdohet të bëhet, gam, duke ndryshuar pak nga qeverisja folklorike dikur e Sali Berishës dhe kryetarëve të ti të bashkisë Tiranës që nuk bënin asgjë. Lejonin një pushtim nga gjithë folkloriket edhe prishtin edhe ata, shkatronin edhe ata. Këta ndërtojnë diçka për tënë që shiko, ndërtuam e rëgulluam Tiranën e sistemojnë në anën tjetër, prishin trashgjimni për të fut këshu gradacilës, shumë kaca. Janë i thonë më të zgjuar, se i krasojnë me socialistat, se çfarë socialistat që janë këta, kjo të shifet shumë qartë, është e parë shumë qartë në kohën e sotme. Shkurt muhabeti, po degradojnë gjithë shka shkurt, po prishin çdo pjesë të trashëgimisë, thyen edhe ligjet, sepse njëra ndërtesë jam e sigurt, ajo e toptancëve, jam e sigurt që ka qenë monument kulturë i kategorisë parë, por po i asaj kategorie kam bindjen që ka qenë edhe ndërtesa tjetër, e stilit italian, afër kishës katolike, kë rruga Muja Ulqinaku. Keni parasysh rrugën e Kavajës. Është e të mërshme. Dhe këto janë dy të funet, sepse janë prishur dhjetra e dhjetra të tjera. Të një perceptimi për mbi Tiranën e dikurshme. Duan të lenë kryeqytetin vetëm me veprat e tyre, vetëm shumë kaqët e tyre.
duan që Tiranat njësohet vetëm me kohën e tyre të qelbur. Vetëm me kohën e betoneve të tyre. Tirana mos ketë asnjë histori tjetër, nuk kanë çaj bëjnë, nuk s'mund të bëjnë dot të prishin ministrit, se ato i prishin. I prishin. Ose i dopjojnë. Nuk mund ta bëjnë dot këtë gjë. Flasin fjalë në erë duke filluar nga i pari fare. I cili ka mendimin, ja, këta qashka, qang, ti pike e ti. I gjepa këta, ta plera, eje, qang ta plera. Zhdu ki hedhin tokë. Qeshka, qeshka, zhgaravin, qeshka. I gjepa këta, qang ta, qa histori e ka këta. Qash kërë teatrë, qash kërë kështu, qash të e aty. Sigurisht duke pas idet fashistoide të fillimit, fillimit të historisë me kohën e tij. Nuk i ka pas vetëm ai, kanë pas shumë njerëz, po si ky as kërkush. Duke mohuar pastaj kontributet e njerëzve, historitë që kanë brenda atyre banesave, atyre ndërtesave. Nuk do t'ja di fare. Duan vetëm lekët. Asgjë më tepër se sa fitimin dhe lekët. Po shkatrojnë gjithçka në historinë dhe trashëgiminë tonë. Qytetare, urbane, një historinë e largët dhe tashme. Kështu bënd edhe ish ministra të cilës i zbërthejen fustanet, i shpërthejen gjoksi. Ajo i kishte mbetur pa lexuar, e lexoj edhe atë në kuvend. Që mja u lejt duke recituar si pasaj mirë dhe bukur, duke lexuar pralla. Në anën tjetër ashtu bënte, shkatron të gjithë shka. I binin të gjitha kishat dhe xhamit në tokë, i ranë 4 ura, ju shkatruan. Sepse këtë mentalitet kishte edhe ajo. Këshu vepronte edhe ajo, këshu është edhe ministre e tjetër, këshu është kjo e IMK-s, këshu është edhe ajo e Ashës, këshu është një grup i tillë në Ministrinë e Kulturës e cila është një nga folet e grerëzave, një nga mizerabilitetet më keq të ndërtuara, më absurde, edhe pse jo më vonë do të dalë edhe më kriminale në Shqipëri. Kanë shkatruar gjithçka. Edhe tentojnë të shkatrojnë gjithçka që ka të bëjnë me trashëgiminë kulturore. E sidomos në vende ku i lejojnë, ato bëjnë namin. Namin duke na mohuar edhe origjinën, trashëgiminë, kulturën tonë.